S'kam anxiety. A bën ti seks me mashkull? Unë, jo seks, unë dashni. Dashni që, bravo, ani edhe po. Aj, ma but pak dashnia. Seks nuk është funny. Se dashni është qështu, a, seks kur bën, ljush. Unë do kështë se. Sene që janë aty për rreth dhomës i Unë jam pasionale, a kuptove, unë me pëlqen, jo seks, në. Qa, seks. Sot do shta me marrë me veti sot. Ja. Ethet Myshtini. Jo, unë e di pse ti je kurios, po s'ka gja. Unë jam profesoresh. Fol stop. Jam vogël, po jam profesoresh. Profesoresh? Po. Po. A pi qinë nxënësat? Që unë nxënës jo, të mos nejt urt. Kur thirra i pro dekani, dekani, të bia. Unë jam nxënës jo. Edhe e thot ai profesori bia. Be careful. Kam një wait list, a kuptove? Hiç më së është në listë. Kam një wait list, tani nuk është. A është e gjatë shumë lista? Shumë e gjatë lista, do më thonë. Po, edhe unë nuk shikoj. Nuk shikoj se nuk më intereson unë seen, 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 seen. A, në Instagram? Jo, në jeta reale. Unë, seen, në jeta reale. Po, në jeta reale. Po, do me thonë, nuk je interesu me konë me një mashkull. Ja, mos jam deri këtu me këtë atencion, a kuptove. In the beginning, vite. Po, në fillimet po, më pëlqen, ma shumë, se di, ma shumë atencion, ma shumë, po tani. Qëtash kur gjo diçka, jo, qëtash jo. Në mërzite. Ja. Ja, më se. U mërzit. U mërzit, apo sha zotit. Më skoj, ma. Jo. Hajde, shko na i pyetje se unë. Nuk është më. Po shkoj ti. Mos u mërzit. A na tregon dallimin mes meshkujve të romun edhe shqiptar? Unë nuk provoja shumë djali për to make difference. Dallimin si popuj, si karakter, si qysh sillen, çka bojnë, tek bojnë, një mashkull, për shembull në raport me një femër. Ma shumë pak më pëlqen se edhe se kulturë shqiptar. Shqiptar. Po, janë ma toksik, unë jam toksike, unë më pëlqen pak, si di, jeta normale për mu është red flag, a kuptove? A të kanë nguc ma shumë në Shqipëri apo në Kosovë mashkujt? Ha? Oh, Shqipëri. Shqipëri ma shumë, a? Po.